Tradicija tradicionale nuk po mungon në këtë promovim libri. Një pas një, burrat po presin tëftuarit e shkrimtarit Hamdi Thaçi. Ky, këtë han, promovoi librin e tij Drenica djep i UÇK-s dhe batalionin një i brigadës 114-ve Milan Drovci. Këta fillimisht pan një dokumentar të shkurtër të përgatitur për brigadën 114. Nuk e kemi marrë armën në dorë, pra arsye se kemi dëshirën se jemi të smurë me luftu, po e kemi marrë pra arsye se është domosdoshmëri, pa cilën nuk kupton askush, as Evropa dhe as Amerika. Redaktori i këtij libri tha se për të shkruar për UÇK-n duhet pasur guxim përveç njohurive. Nga se e kam përsjell punën e autorit hap pas hapi dhe kam vërejtur se temën e trajtuar në këtë libër e kam marrë me shumë seriozitet. Ndërsa njëri nga recensentët i cili ishte edhe zëdhënës i UÇK-s bëri me dije se në këtë libër janë përshkruar ngjarje të cilat kanë ndodhur në lagjën e Asharajve, duke mohuar thashë thëmet se atyre nuk u shkoi në ndihmë askush. A dit shumë njerëz s'kan mujtë shkojnë në di, as atë nga sharit, as lartës e sharit, dhe arsë një dijen. Po pa shokët dhe pa njerëzit, ne nuk do të kishëm mundësi as të nderonim, i asharën për kazë. E vetë autori kërkoj të mos kritikohet pa u lexuarit tër libri. Librin që sot po e përurojnë, nuk e kam shkruar vetëm në kompjuter, e kam shkruar vazhdimisht edhe me datë. Edhe askush mund të shkruar në histori, ka që marrë dhe ka që bëjshme. Në këtë promovim libri, morën pjesë edhe familjarë të Femila Drovcit.